No more hungry. Donde rua motra, rua vlezër, zonja, zotrin, demokratit dhe demokrat të bukës dhe fushazit, i nderuar zoti kryetari grupit parlamentar dhe në kryetari partijës demokratike zoti Balli, në kryetari partijës demokratike dhe në kryetari kuvendit të Shqipërisë zoti Gjek Barkaj, i nderuar zoti Kyllici, antar i kryesisë partijës demokratike, i nderuar zoti Spahia, koordinator i partijës demokratike, i nderuar deputeti i bukës dhe fushazit, zoti Asani, i nderuar kryetar të bashkive të bukës dhe fushazit, zoti Rok Doda, i nderuar kryetar të partive demokratike për bukur dhe fushasit i Kora dhe Benjur Zeni. Është një kënaqësi e veçantë për ne demokratët sa herë që vim në bukë, sa herë që vim në fushatës, pasi mikpritja juaj është ajo që frymëzon çdo njeri të lirë. Mikpritja juaj është ajo që frymëzon çdo demokrat dhe bujaria dhe urtia juaj është ajo që uzon dhe orienton çdo njeri të lirë dhe qytetar të Tiranë. Buka nuk është rastin që u zgjodh për të zhvilluar një të takim të demokratëve me rastin e 23 marsit. Sot është për demokratët dhe shqiptarët një ditë e shënuar. 22 marsi është dita e triumfit të së mirës mbi të keqen. 22 marsi është dita e fitores së demokracisë në Shqipëri dhe si e tim ka përmbledhur ajo në historinë e saj. 22 marsi është dita e shkeljes së ilëve, është dita e përmbysjes regjimeve, është dita e përmbysjes së diktaturave. Dhe ndaj ne e zgjodhëm pikërisht 22 marsin për të ardhur në punë. Sepse 22 marsi është dita që shqiptarët të bashkuar janë dolën të triumfojnë mbi të keqen 50 vjeçare të komunizmit. Buka është shembulli tipik në këto vite se si mund ngrihet një shoqëri, se si mund ngrihet një popull, se si mund bashkohen për të përmbysur të keqen. Ne jemi sot demokratët të gjithë të bashkuar këtu dhe në gjithë Shqipërinë. Por unë nuk e haroj atë ditë dimri kur erdhëm dhe këtu në Pukë, edhe në Pusharës, dhe ju ishit të parët që dhanë një leksion demokratëve në gjithë Shqipërinë, sepse ju ishit të parët që vjerën si parin e bashkimit të demokratëve këtu përballë me të keqen e madhe. Majë është një dinjore e madhe e ora për ju, sepse ju me bashkimin tuaj na frymëzua të gjithë. Ju me bashkimin tuaj na orientua që të shkojmë të gjithë të bashkuar si rruga e vetme për të përballur me Greqinë dhe si rruga e vetme për të fituar në kontinentin tuaj. Ja ku jemi sot të gjithë së bashku. Bashkimi edhe si rrëdhoi e kërkesës tuaj. Jemi të gjithë së bashku sot të gatshëm për të animitur Partinë Demokratike, të gatshëm për të animitur opozitën dhe për të drejtuar atë drejt fitores. Sepse ne demokratët kemi treguar se kur bashkohemi ne fitojmë, kur bashkohemi ne triumfojmë. Ndaj bashkimi meriton sot një përshëndetje nga çdo demokrat i Shqipërisë, sepse bashkimi nisi tek ju. Nderuar miq, jeni më shumë se një dekadë
nga qeverisja e Tiranës. Në këtë kohë, pikrisht është treva juaj që shërben edhe për të bërë një krasim tjetër. Përveç propagandës mashtruese, përveç palavra dhe gënjeshtrave që ka serviruar Eli Rama, a mund na thotë çfarë ka bërë ai sot për të vënë? Çfarë ka bërë për Kukën? Kuka, fushazi, janë dy treva, të cilat vetëm nocion gjeografik ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë për këtë qeveri. Kuka dhe fushazi nuk ekzistojnë asnjë moment në mendjen e Eli Ramës dhe qeveritarëve të tij. Jo se ekziston Shqipëria, por Shqipëria në tërsi ka një tjetër vlerë. Shqipëria në tërsi për Eli Ramën ka vlerën tjetër në nëshë ka Kuka dhe fushazi, sepse Shqipëria ka çfarë i dhjetë, ka çfarë i rëmbehet, prandaj ai e kontrolon dhe përpiqet që të kujtohet për Shqipërinë, jo për ta shqiptarizuar, vetëm për ta vjedhur dhe ta shkelur. Ndërsa Kuka s'ka si dhjetë. Kukës ja vodhë ç'kishin për të vjedhur. Kukës ja vodhë liri. Kukës ja vodhë demokraci. Kukës i vodhë botën. Dhe ndaj Kuka dhe fushazi u ngrit, u bashkua dhe i bëri barierë të keqes. Por ku jemi sot? A ka në Bukë, a ka në Shqipëri siguri, a ka rrëmë dhe siguri për vëndë, pas 10 vitesh? Jo, bandat sot janë ata që diktojnë gjithçka në të gjithë Shqipëri. A ka sot shëndetësi fala si shpërndon të Edi Rama? A mund në thotë sot Edi Rama, ku vajtë premtimi për shëndetësi falës? Sot ka vetëm mjek dhe infermiere dinjitos që sakrifikojnë dhe luftojnë. Por, shëndetësia është e gjitha e vjedhë. Shëndetësia po lëngon si kur më parë. O bujësia, ku është? Ku janë premtimet të mbajtë Edi Rama për bujësinë? Jo, bujësia sot po jetë shpirtë sepse Balkani hapur i Edi Ramës e zhvendosë qirë të mëndje në bujësore të këmana që vini ka Serbia e Vucicin dhe jo të prodhime të bëndës dhe shqipër. O të prasim sot, ku është mirëqëllja? Ku janë qështjet sociale që duhet të rajtojnë një qeveri? Nuk eksistonë. Ka vetëm një mirëqëllja, po, dera të marrur në pushtetin e rinjes, ata po, ata jetojnë të shbryrën në arë, në paratën dhe luksë. Por qëtarë, qëtarë, sot, janë të varëpër, dhe jo se jemi të bëndi varëpër, po janë të varëpër, jemi të varëpër se të jemi të vjedhër, sepse sot nuk ka një qeveri që të desat për qëtarën e për qëtarën, sepse sot ka një banë që ka vetëm një mision, ta vjedhër, vetëm ta vjedhër, Shqipërin dhe Shqiptarën, asë moment, nuk ka qenë një mision e kërë qeverisë. Ku janë burime? Ku janë burimet e këti vëndi? Të gjitha janë putur në dorën e hekur të qeveritarëve të Tiranës, të oligarëve dhe të gjitha resurset janë kapur dhe janë rëmbyer nga të famshmit investitorë strategjik janë oportarë oligarëve të Tiranës dhe burrat e ministre apo gratë e ministrave. Pa mund të ndohë kjo në një vënd demokratikë? A mund të pranojnë shqiptarët që të qeverisë e nga një qeverisë e tjimë? Ku është sot? Ku është sot e thrasët e djelë në hasë? Ku është drejtësia? Ku është drejtësia? A mund e sot një shqiptarë të fitojnë të drejtën e ti në organet të drejtësisë të vëndit? Po jo atëm një element që mundohë të ashejnë të do ditë medjat dhe propaganda qeveritare. Çdo qeveritare i Bukës dhe i Shqipërisë. Po kjetë sot bërë një padi, penale apo civile në gjukatët e Shqipërisë, do t'i duhet 20 vjetë që militita të shqyrtojë. Nuk kishtë ndonë kur që të mos ketë mundësi që qështjet e Shqiptare shqyrtojë. 20 vjetë! Po e drejtësia vjetër që ne larguam,
Ai kishte probleme, kishte probleme korruptimi, kishte probleme inkriminimi. Po jo, nuk ishte e shkatuar, ja për kemi, drejtësire e e votuam, sot një pensionist, po qese do të ahedhë në gjyrë shtetin, apo këtë do tjetër, pas bekes, do t'i vi zirja e qështës. A është kjo drejtësi? Jo, jo, kjo është pa drejtësi. Do t'a përsërisë edhe këtu me juat e të tash në hasë. A mund të quhet drejtësi? A mund të quhet drejtësi? Ajo drejtësi që zyrtarën e qeverisë, Hajdukë, e dënon me 2-6 vite burë, sepse ju gatën 1500 euro dhe 500 euro tjera për qyteri, dhe pastruese që i vodhin disa nga ato para gjyhtares, e dënon me 7 vite burë. Por qarë është kjo? Ku ka ndodhë kjo? Po a mund e kush në Shqipërinë sot të besove që ka drejtësi pas kësaj? Salim Berisha, njeri u më pa korruptuar e një vëndi. Salim Berisha, simboli i antikorupcionit në Shqipëri dhe i antikorupcionit në Shqipëri dhe i antikrimit në Shqipëri, sot është i burgosur nga regjimi, nga drejtësia e me emër të ligjit. Me emër të ligjit, pra, kjo drejtësi po bërë pa drejtësi. Po janë, qindra miliona euro, të vjedhura me firmën e Ilir Beqës, koncesionet e Shvecis, koncesionit që kapin, që dhirte gratë me posat dhe pura shtatë zënë. Atje ka mban firmën e Ilir Beqës. Po, koncesioni i sterilizimit, mban firmën e Ilir Beqës, gjdo vjedhje. Marë firmën e një bejgjës dhe të njërës. Po jo, drejtësia e regjimin nuk ngren akuzë për korupcion. Me qizë e taksat tuaj, a taksat e shqiptarën e janë vjetur. Drejtësia e re politike ka një halë të vendosë në në akuzë opozitër, ndarë në shtojë Salim Berishën. Drejtësia e re politike nuk ka fare shqipësin drejtësin. Jo, jo. Drejtësia e re politike ka halën të mbajnë këmë regjimin e Eri Ramës. Po qëfar ndohë me drejtësin e re? Inceneratori Tiranës ka një autor, gjdo kush këtu në kukë dhe në gjithë Shqiprinë e dyrë. Ai autor është Erion Melia, me firmë dhe me vurë, me zërë dhe me figurë. Po drejtësia e re nuk ka përmision të luftojë korupcionin. Drejtësia e re ka për detyrë të mbrojë Erëmërinë dhe Tiranën dhe të konsiderojë çështjet e mbyllur, çështjen e senatorit Tiranës duke arrestuar drejtora, duke arrestuar në punë pastruese. Çfarë tha drejtësia, çfarë mesazhi i përcolli shqiptarëve këtu? Ju përcolli një mesazh që kush del kundër Tiranës dhe regjimit të tij do të arrestohet. Kush vjen në emër të Tiranës dhe të regjimit ti do të mbrojë. Pra, jemi sot këtu për t'i thënë, ne jemi përturtuar që në këtë vend të ketë drejtësi në emër të ligjit dhe jo drejtësi në emër të paligjit, si shpo për përpikje në Tiranës të imbrojë. Opozita është sot në këtur sepse i ka thënë vetës një mision të madhë. Opozita miqë, Partia Demokratike, ka mision rikëtimin e demokracisë, ka mision rikëtimin e pluralizmit, ka një mision për të mbrojtur Shqipërinë dhe Shqiptarët nga kjo katrahur, nga kjo ezeze madhe që ka kaptuar dhe që ka emrin rinimi. Ky është misioni ynë dhe në këtë mision ne do t'ja dalim. Asgjë nuk na ndal në misionin tonë. Ne kemi treguar se luftojmë, qëndrojmë dhe fitojmë. Të bashkuar
Kemi qëndruar, qëndrojmë dhe të luftojmë dhe të fitojmë. Le të na ndalim Shqipërinë në rrugullimin e shpopullimit që ka futur Ilirija. E përmendëm me kolegët para forës. Shikojni ku ka shkuar puna, është e vërtetë. Kan filluar, thot zotëria atje, të ikin dhe pengë dhe plakat nga ky vend. Po çfarë është kjo? Po kjo është një dramë e rëndë. Po dramë e rëndë që do t'ja dëgjojmë ku mborën më mbrapa. Mbas një dekade apo dy dekadash. Kur nuk do t'gjelet një rritu që të prasë Shqipë përveç se rilindjes dhe padronazhizme. Pra ndaj dhe sot nuk kemi në detyrë për balën me këtë të keqe, po e kemi mision për të anëruar dhe për t'i vënë frejë sa e të keqe. Qëfar thoshte i stati në studimin e fundit? Thoshte që në tremujori e fundit vitit kaluar, 21.000 të rinjë kanë hequr dorë nga punët, vendi punës, sepse kanë parë të udhës të ikin nga kjo vëndë. Dhe këto 21.000 vëndë janë zënë nga pensionistët. Po kjo është një dramë e rëndë. Kjo është një dramë e rëndë për një shoqëri, sepse kjo po tregon që shoqëria po shkon drejt asgjësimit. A ishte kjo Shqipëri dhe kjo shoqëri edhe në kohën kur qeveriste Sali Berisha? Pse shqiptarët në kohën kur qeveriste Sali Berisha ktheheshin në Shqipëri, filluan ktheheshin, sepse ajo qeverisje po ngjatë shpresë, a kishte probleme? Po pa diskutim. A kishte korrupsion? Po pa diskutim. Por kishte fundet të hequr për të ecur në rrugën drejt integrimit evropian, drejt zhvillimit dhe drejt përgjegjësimit ekonomik të familjeve shqiptare dhe shqiptare. Ilirija nuk e ka në asnjë pikë të agjendës së tij. Ilirija ka vetëm një pikë në agjendën e tij. Të vjedh. Dhe që të vjedh, do t'i duhet që të rrinë në pushtet. Dhe që të rrinë në pushtet, do t'i duhet ta shpras Shqipërinë nga kundërshtarët e tij. Prandaj sot e 11 vite nuk dëgjon në asnjë artikulim që do duhet që pse, çfarë ka? Çfarë ka kjo shoqëri që po ik? Pse kjo Shqipëri po shpopullohet dhe prosperon? Pse Mosvall ka rënë në një murtaj? Mosvall është luftë? Sepse Eurostati tregon dje që Afganistani që sundohet nga Taliban dhe Siria që është luftë, po boshatisen më pak se sa Shqipëria. Po pse ndodh kjo? Se në krye të vendit nuk kemi thjesht talebanët, po kemi një krye taleban si Edi Rama, i cili është i pashpirë, i cili urren Shqipërinë, i cili urren shqiptarët, dhe ka vetëm një detyrë. Detyra është ta aqësoj këtë vend. Misioni është ta ndalim dhe ne do ta ndalim. Ne do t'i vëmë prej. Do t'i vëmë prej Edi Ramës, do t'i vëmë prej shpopullimit. Ne do bëjmë gjithçka që Shqipërinë ta kthejmë në normalitet. Ne do të bëjmë gjithçka që Shqipëria të jetë një vend i begat, që shqiptarët të rikthehen në vendin e tyre, të kthehen shpresa tek Shqipëria me shqiptarët dhe së bashku të udhtojmë atje ku e kemi.